Shiku si ndrojë një sëri së bashku me këto tre testere, do t'jemi më konkretisht me studimin e fjalëve të reja të nivelit anjësh njësh. Jemi më mësimin e 6 me pjesën e 7 të ti. Si fillim, pa umbur kohë, do t'ju përshëndesim si gjithmonë, mirë se vini sërish në sërin tuaj të re, vilkomë cu hëk, cu irë, nojnë, zerje. Dhe le t'kallim pa umbur kohë të kë memorizimi pare dhe gjojmë. Finden, findet, fand, hat gefunden. Jemi pra me foljen finden, finden, kujdes pra, ja lezoj shkurta zi. Dhe më çështjet më kryesore që jemi orientuar nga gjuhologët e gjuhës gjermane, të mësojmë në lidhje me një folje janë përveç paskajorës, pra trajtës paskajorës së saj, trajtës standarde të pandryshueshme, të mësojmë konkretisht se çfarë ndodh me zgjedhimin e kësaj folje në kohën e tashme, findet. Në kohën e pakryer apo të kryer të thjesht shikojmë është një folje e çrregullt, fand. Dhe sërish do ta gjejmë në kohën e kryer që është një folje e çrregullt. Merë foljen dim se habën, më konkretisht në vetëm e tret hat, dhe ka edhe pjesoren e qregullt gefunden, gefunden. Pra kujdes, shikojmë të kjo folje, që do të jetë një folje e qregullt. Sigurisht edhe në kohën e tashme që në duke është e regullt, këtu kemi thënë që kryesisht temat e foljeve që në gjermanisht kanë shkronjë të fundit të tyre, pra kemi thënë tema për të nxjerrur temën në një folje, ja ku jemi me një folje, do të lëmë jashtë mbaresën e në. Dhe çfarë ngelet? Më konkretisht këtu selektojmë këtë pjesë dhe lëmë jashtë të pa selektuar mbaresën. Kjo është edhe tema e foljes find, find. Dhe realisht një folje rregullt është ajo e cila pas saj teme merr mbaresa standarde në kohën e tashme dhe të pakryer apo të kryer të thjesht. Kur themi pakryer apo të kryer të thjesht, themi apo me kuptimin që në gjuhën gjermane janë njëjtë këto të dy këto kohë, teksa në shqip kemi le të themi specifika të secilës në gjermanisht janë një. Dhe këtu do të shikojmë që realisht kjo folje, e cila në temën e saj ka shkronjë të fundit të saj një d, por kjo ndodh edhe në rastin kur në temën e saj do të jetë shkronjë fundi shkronja t, në zgjedhimin e saj në veten e tretë, por në fakt edhe në veten e dytë, numri njëjës, por edhe në veten e dytë, numri shumës. Do të marrë një e para mbaresës standarde, pra do të themi e a zi findet, ose du findest, ose i e findet. Pra kjo është ajo çfarë vlen për këto folje. Por këtu kemi sigurisht një çrregullim të theksuar, sa i folje në kohën pa kryer apo të kryer të thjesht, shikojmë pra një tjetërsi të zanores së temës i, do të tjetërsohet në a. Shikojmë pra, është tjetërsuar në a, dhe pastaj, nuk ka marrë mbaresën standarde të kohës pa kryer apo të kryer të thjesht që është një t dhe një e pas temës së foljes. Dhe shikojmë po kështu vlen edhe për pjesorin është e çrregullt. Përndryshe pjesoria e rregullt kemi thënë është ajo që formohet nga pjesa sa g që merr edhe pjesën tjetër që konkretisht përbën fjalën e zgjedhimit të foljes në veten e tretë numri njëjës kohë tashme. Pra nëse kjo folje do të ishte e rregullt do të ishte gefindet ose gefindet. Por, kjo është në fakt gefunden, mundet një varse memori për të mbajtur mend faktin se pakryer është me A dhe pjesori është me U, mund tjetë edhe, le themi, sistemi hierarkik, shkronja A gjendet në fillimin e, le themi, alfabetit dhe U-ja gjendet poshtë saj, do është të nëndimon këtë fakt për të mbajtur mend pra tjetërsimin e zanorëve që në të pakryerën është A, dhe në pjesorën e të kryerës është u. E dëgjojmë edhe një herë. Finden, findet, fand, hat gefunden. Kalojmë tek memorizimi i radhës, jemi me një fjalë apo thënë ndryshe një emër të përbërë. Emri rrënjësor dhe emri bashkangjitur byrë. Dhe automatikisht e dim që nëse emri rrënjësor e fjalës së përbërë, apo emri të përbërë është një gjinjë caktuar, i tillë do të jetë edhe emri i përbër që e ka këtë emër rënjësor në rënjë të ti. Pra, dea shtull vlen edhe për dea byro shtull është në gjinin mashkullor gramatikore dhe shumë si do të bëjë sërisht duke e themi pësuar ndryshim vetëm në emri rënjësor duke ardhur në shumës di byro shtull di byro shtull. Pra, karike e zyres në kuptohet një karike paksa më specifike se sa kariket normale. Pra kujdes tu sepse realisht standarde në gjuhën shqipe është me g, edhe pse e gjem dendur të thuhet në gojët tona karrike me k,
Ma standardja në Shqip shkruhet me shkronjën G. Karige, zyre. Kalojmë tek memorizimi radhë. E dëgjojmë edhe një herë. Der Bürostuhl. Die Bürostühle. Kemi thënë për ta mbajtur mend shtul, le të bëjmë një varse memorie të tillë shtul, pra ngjan shumë me fjalën stol, shtul, stol. Dhe stol është gjinisë maskullore gramatikore, pra mund të jetë kjo një varse memorie që na ndihmon për këtë rast. Dhe pjesa tjetër pastaj kemi thënë varsen tjetër të memorisë që shumë dendur emrat e gjinisë maskullore dhe asnjëse që e bën njerëzin pa e. Do ta bëjmë shumë si thjesht me një e dhe e ndryshe gjet me ato të gjinisë femërore. Që e bëjnë njësin pa e, do të bëjnë shumësin me e në. Pra kjo është ishtë një varse memori, nuk përbën regull. Kalojmë tek memorizimi radhës. Një me këte emër, das mëbel, di mëbel. Pra këtu bëhet fjallë, një thjesht për mobiljet, por bëhet fjallë edhe për orëndit të shtëpis. Bëhet fjallë edhe për orëndit në përgjësit të shtëpis. Dhe realisht këtu, do më thënë, kjo fjallë, është një fjallë që i shkon për shtatë gjinë jasë njënëse gramatikore, pra kemi mobilje, por nuk e dim se qëfar mobilje që janë. Dhe shikojmë që ruan të njëtën trajt në shumës, njëtë si kurse në njëjës, pra do të vi i njëti, le të themi, e njëta trajt, e në njëtën strukturë, nuk do të ketë asë një tjetërsim, do më thënë të shkronjëve të kësaj fjale, në përjashtim që nuk kuptohet, pra njëja, është tjetër njëja në numërin shumës. Di mëbel. Kujdes tu me on me dy pika, do të lexohet ë dhe do të zgjatet paksa sepse kemi pasaj vetëm një bashkëtinglore deri në ardhin e zanore së radhës. Prandaj do të zgjatet paksa das Möbel, di Möbel. Dëgjoj. Das Möbel, di Möbel. Kalojmë tek memorizimi radhës zhurmshë, pra kemi të bëjmë një mbiemër, por mund të jetë edhe ndaj folje. Kemi thënë që dallimi është që nëse do të shërbej një folje, pra do të spikas karakteristikat e një folje, do të jetë ndaj folje dhe kryesisht vjen domethënë pas foljes. Dhe nëse do të jetë një mbiemër, do të i shërbej edhe do të spikas karakteristikat e një emri dhe kryesisht do të jetë para emrit, por ka edhe raste kur vjen si kallëzuesor i kryefjalës që do të vi pas emrit folje këpujore. Dhe me folje këpujore nuk kuptojmë foljet zajn dhe si motat e saj. Pra kemi këtë mbiemër laut. Laut i zhurmshëm, mund të themi edhe i z i ngritur. Laut, laut, me ta ngresh zërin, pra, por përbën e vetë edhe një zëtë ngritur që automatikisht është një zhurm, dhe sidomos në rastin fjalkarën dhe koptimin e zhurmshëm, e kundër taj ruhish, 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 do thot, jo thjeshti qetë, po edhe, ose në qetësi në koptimin që nuk vret veshën asë një zhurm, qikojmë që është një emër i cili realisht në shkallët e ti vlen për të së pari, në shkallën pohore është laut, dhe në shkallën krasore është i regullt me thjesht një erë laut, pra zhurmshëm ose i e zhurmshëm dhe më i e zhurmshme ose më i zhurmshëm. Por shikon qëfar ka ndodhur në shkallën sipërore, ka marrë një e para, le të themi, prapashteses tën, sepse realisht këtu kemi një të themi vështirësi nëse do të thonim lautstën, lautstën. Prandaj ka marrë një e për një efekt të tillë. Dhe pjesa tjetër është e rregullt. Pra kemi pjesën an dhe pastaj kemi le të themi trajtën e pohorës laut dhe pastaj nëse do të ishte do të themi standard do të ishte lautstën, lautstën, ama këtu për efekt le të themi të foluri të lehtë, të rrjedhshëm ka marrë këtë zanore lautstën dhe kjo është evidente kemi thënë në përgjithësi me mbiemrat. Kemi folur në fakt edhe për temat e foljeve që shkronjën të fundit të tyre kanë shkronjën të ose d. Pra ta mbajmë mend këtë fakt përsa i përket saj shkalle, shkallës sipërore. E dëgjojmë. Laut, lauter, am lautesten. Kalojmë tek memorizimi radhës. Jemi sërish me një ndaj folje besë më mirë ndaj folje mënyre dhe këtu realisht kjo përbën një nga shkallët e një fjale. Konkretisht është shkalla krasore e mbi emrit mirë, mirë, gut, është komplet i çrregullt, pra nga gut shkalla krasore do të bëhet besë dhe pasaj kemi dhe shkallën sipërore am besten, am besten. Kujdes pra, si kurse në gjuhën shqipe që kemi shpesh emra që në shkallët e tyre do të pësojnë një çrregullim madhi një tjetërsim komplet, si kurse rasin fja nga gut në besë, kemi edhe në gjuhën gjermane, pra edhe këtë
të themi trajt të tjetërsimit të mbiemrit në përshkallët e tij. Dhe kjo vlen edhe për këtë mbiem, mbiemrin gut, gut, besë, am besten. Për shembull kemi edhe mbiemrin fil, pra këto në të njëjtën kohë mund të jenë edhe ndaj folje, mea dhe am meisten. Pra kemi plot raste të tilla që këto raste kërkojnë prej nesh që ti mësojmë për mendesh. Kalojmë tek memorizimi i radhës. Kemi me këtë emër të përbër, emër rrisori të cilit është emri Cima. Automatikisht pra ky gjinia gramatikore, emri rrisor dikton edhe gjinin e këtij emri të përbër. Das A bajtës Cima. Por shikojmë këtu që ka marrë një S mes emrit rrisor dhe emrit të përparm që është bashkangjitur A bajt. Ka marrë një S dhe pastaj ka ardhur emri rrisor A bajtës Cima. Kujdes pra ta mbajmë mend që ka një S. Ne kemi thënë që herëherë emri rrënësor do të lidhet me pjesën e përparme të bashkangjitur ati herëherë dhe me shkronja të tila si kurse shkronja së do një zanore si kurse eja e këshumara. Dhe shikojmë që vlen në shumës e njëta që vlen për emri rrënësor, pra betet në shumës cimë sërisht. Si do të kuptojmë? Do të kuptojmë tek sa do të zjedojmë të emër dhe do të shikojmë tek le temi qfarë pëson pra mbaresat që merë gjatë lakimit kjo emër dhe se andemi du të kuptojmë nëse ka ardhur kjo emër në numër njës apo shumës. E dhe gjoj? Das Arbeitszimmer, die Arbeitszimmer. Pra, do të thotë, cimë, dhomë dhe arbejt e punës, fjallë për fjallë dhomë punë, por mund kuptohet edhe zyrë, mund kuptohet edhe studio. Kalojmë tek emërtimi i radhës, apo le të themi memorizimi i radhës, sërish jemi me një emër. E dhe gjoj? Die Toilette, die Toiletten. Kujdes me këtë emër, siç duket domethënë qartë, është një emër i huazuar dhe i gjermanizuar. Ktu kemi domethënë oin që lexohet ua, oi, ama lexohet ua. Kujdes pra do të shkruhet oi dhe do të lexohet ua. Dhe pjesa tjetër mbetet e rregull. Toilette, toilette. E ja para dy t-jave, para dy t-ve, do të lexohet shkurtazi lette, toilette. Dhe shikojmë se si vlen pastaj për këtë emër. Ajo varsje memorë që kemi thënë që dendur, emrat e gjinis femërorë që bën njësi me e, shumë si në ta bënë thjesht duke marrë një në, dhe kjo është rasti di toaletën. Kujdes pra në të shkruar, oja, do të lexohet ndryshe, do të shkruhet oi dhe do të lexohet ua. Dhe nuk kuptohet, kur themi toalet, nuk kuptohet banjo, por një banjo e cila nuk ka vend për t'u larë, pra më konkretisht një themi ndryshe vc, nevojtore, por edhe tualet, pra të njëtin emër, dhe është i gjinis femërore gramatikore. Kalojmë tek një tjetër memorizim, shikojmë pra imi me një mbi emër, unë tjetër dhe ndaj folje herë, pra varsisht asaj që e thamë, si për që mos ta, le themi, exagjerojmë në ripërmëndje të shpesht e këtyre informacion shumë shkurtimisht, pra nëse i spikat karakteristikat të foljes është ndaj folje, nëse spikat karakteristikat të emrit është mbi emër. Atëherë kemi realisht tu kemi një mbiemër i cili është përftuar përmes e themin një mbiemër i përbër, është përftuar përmes sjelljes mbiemrit rrënësor të një pjesës që është pjesës a unë dhe me këtë formohet edhe antonimi, antonimi i këtij mbiemri. Gemütlich do thotë i rahatshëm, i këndshëm. Dhe unë gemütlich do thotë e kundërta, pra ne në shqip e përdorim duke sjellur pjesën pa, i pa rahatshëm, i pa këndshëm. Dhe shikojmë se për këtë mbiemër vlen që në shkallët e tij do të jetë i rregullt, më konkretisht në shkallën krahasore do të marrë thjesht një erë, unë gemütliche, dhe në shkallën simbolore do të marrë pjesën am, dhe do të marrë pra shtesë, le të themi trajtës pohores, le të themi prapa shtesën stën. Am unë gemütlichsten, gemütlichsten. Kujdes këtu kemi thënë CS-ja, nëse do të ishte në një fjalë të vetme, do të lexohej KS. Kemi marrë këtë rregull, por këtu, duke qenë se, domethënë kemi të bëjmë me një fjalë formim, duhet të bëjmë kujdes. Këtu do të lexohet emri rrënësor apo fjala rrënësore e veçantë dhe pastaj do të lexohet e veçantë edhe shtesa që ka ardhur në fjalë formim. Pra, do të mbetet thjesht un gemütlich dhe pastaj do të shtohet stën. Un gemütlich stën. E dëgjojmë. Ungemütlich. Ungemütlicher, am ungemütlichsten. Kalojmë tek memorizimi i radhës. Pra, në shqip ne themi varet, kur
do të jemi duke folur në lidhje me një çështje dhe po japim disa versione dhe themi, domethënë që mund të jetë shumë, por mund të jetë edhe ashtu, të thotë varet pra nga kjo ose nga kjo situata, po nga kjo ose nga kjo, të themi kontekst, nga ky ose nga ky tjetri. Dhe në gjermanisht kjo fjalë vetme e shqipes do thuhet me këtë shprehje, kommt drauf an, kommt drauf an. Dhe këtu realisht është folja ankommen, folja ankommen, që do të thënë është një folje me parashtesën dashme, e cila do të zgjedhohet në kohën e tashme në këtë trajt, pra kommt drauf an, kommt an. Dhe ka ardhur edhe kjo, le të themi, pjesës sa drauf, kommt drauf an. Dhe së bashku kjo, le të themi, shprehje ka këtë kuptim që në shqip mund të shprehet edhe me një fjalë të vetme, pra varet. Realisht tu kemi foljen ankommen, folja ankommen, kuptimi bazi saj është vjen, arrin. Dhe drauf është një formë e shkurtuar, e cila, le të themi, është një formë e të folurit të shkujdesur. Dhe forma e plotë e saj është darauf, darauf. Pra është, le të themi, ndaj folja da dhe parafjala auf, dhe marrin me syre kur takohen daja dhe një parafjalë tjetër marrin edhe shkronjen r. Da, darauf, darauf. Pra da, dhe pastaj rauf vjen pjesa tjetër. Kemi edhe për shembull një lidhje të trajtave të tilla si dafon, da mit. Ama në rastin kur vjen dy aja bashkë, sikurse këtu da dhe auf, që të ndahen dy aja nga njëra tjetra, është futur shkronja r. Pra realisht rauf këtu është përse gjati da rauf, por në të folurin e përditshëm nuk thuhet kommt drauf an, po thuhet kommt drauf, pra shkronjen a. Dhe darauf ose drauf do të thot auf da, pra mbi këtë. Keni marrë pra da që ka kuptimin këtë, ka kuptimin në këtë pozit, në këtë pozicion. Dhe këtu është pikërisht ky kuptimi. Thot arrin ose mbërrin mbi këtë. Nëse do ta përkthejmë këtë, pra këtë shprehje do të thotë që varet nga kjo arsye ose varet nga arsyeja. Pra drauf në këtë rast e ka kuptimin mbi arsyen që ne, le të themi, e bazojmë atë mendimin tonë, do të varet edhe rezultati në cilin ne do të dalim. Pra kommt drauf an, kjo është ajo që mund thuhet në lidhje me këtë shprehje. Dhe përdoret shumë dendur, domethënë në diskutimet tona kur nënkuptohen pra se diçka varet nga një situatë apo nga një kontekst i caktuar. E dëgjojmë. Kommt drauf an. Kalojmë tek memorizimi i radhës, jemi sërish me një emër. Der Schreibtisch. Sërish jemi me një emër të përbër, emri rrënjësor i cilit është emri Tisch. Tisch, që është tavolina apo tryeza. Dhe shikojmë këtu që bëhet fjalë për tryezën e shkrimit apo që një ndryshe pult. Të themi ajo është një tryezë, por funksioni bazë i kësaj tryeze është për të shkruar. Në të shpeshherë kemi me atë, të themi atë mundësinë e vendosjes në të njëjtën tryezë të një tip dërrase e cila paloset, ngrihet apo ulet në momentet kur ne ulemi për të qenë më e gjerë, është në anë kjo, le të themi, pjesë e kësaj tryeze të shkrimit. Dhe pasi ulimin e pra është një në të njëjtën kohë, në raste të ndryshme dhe dendur, domethënë në kurset apo në klasat që ne kemi, është një tryezë e tillë e cila në momentet që ne do të ulemi për të pasur vend sa më mirë për të ulur, është në anë ajo pjesa e palosme që shndërrohet në një tip tavoline, dhe pasi ne ulemi e kthejmë atë dhe shndërrohet në një tip tavoline dhe ne shkruajmë në të, quhet ndryshe edhe pult. Por mund bëhet fjalë edhe për më gjerë sesa kaq për tryezat e shkrimit në përgjithësi, dhe në gjermanisht do të kemi këtë emër të përbërë Der Schreibtisch. Konkretisht kemi një emër që përbohet nga emri rrënjësor Tisch dhe nga tema e foljes Schreiben, dhe automatikisht pra do të përkthehet tavolinë shkrimi apo tryezë shkrimi apo edhe me këtë emër që ka hyrë domethënë nga gjuha angleze në gjuhën shqipe pult, Der Schreibtisch. Por pra shumësi është konkretisht formohet për këtë emër, e kemi cekuar më herët, pra për këtë rast kjo vështë memorie formohet duke marrë një e shtesë njësit, por siç kemi thënë kur themi fjalën pult apo përkthimin pult, nuk do të kuptojmë këtë pultin e televizor, por nuk kuptojmë në këtë rast pra këtë karike speciale që në të njëjtën kohë ka në të, pasi ne ulemi një pjesë në anë të saj e cila mund të paloset apo mund të drejtohet dhe automatikisht kemi përpara nesh një si tip tryeze ku mund të shkruajmë në mënyrë komode dhe mund ta përdorim si një tryezë të vogël.
Atëherë kjo është për sa i përket këtij emri, dëgjoj. Der Schreibtisch, die Schreibtische. Der Schreibtisch, die Schreibtische. Dhe kemi konsumuar në këtë moment të gjithë këto emra. Dhe jemi me pjesën tjetër të kësaj trajtese që është edhe skalitja dhe memorizimi i këtyre emrave. Këtyre emrave ose më mirë të themi memorizimeve, sepse kemi parë që nuk bëhet fjalë thjesht për emra, por bëhet fjalë edhe për folje dhe për ndajfolje e tjerë më radhë. Atëherë, kalojmë pa humbur kohë me këtë trajt të kësaj trajtese, shumë interesante, skalitja e memorjes. Tryezë shkrimi apo pult, thamë, der Schreibtisch, die Schreibtische. Kalojmë tek memorizimi radhës, pasi e kemi vërtetuar që kemi përzgjedhur sakt. Kalojmë tek memorizimi radhës, jemi me këtë emërtim të ri, zyrë, dhomë, pune, studio. Pra do ta gjejmë me këtë emërtim das Arbeitszimmer. Kujdes me pranimin e s-s këtu, die Arbeitszimmer. Kalojmë tek memorizimi radhës, varet, pra kemi këtë shprehje të sjellur me një fjalë të vetme në shqip, kommt drauf an. Kalojmë tek memorizimi radhës më mirë, pra kemi trajtën e krahasorës të mbiemrit gut, ashtu edhe ndaj foljes gut, pra mirë, besë. Kalojmë tek memorizimi radhës WC, nevojtore, tualet, di, tualetë, di, tualetën. Kalojmë tek memorizimi radhës, kemi karige zyre, dhe shkajbë, në fakt në këtë rast do të përdorim karige zyre, do më thëmë byro, zyres në gjimani që thëmë byro, do të përdorim këtë version, dhe byro shtull, dhe byro shtull, dhe shumë si di byro shtull, në fakt është në shumës shikojmë ka tjetërsin të us, merë unë dy pika shtull, do të bëhet pra dhe marë dhe n. Di byro shtyllë, kujtes pra në këtë trajt të shumësit. Kalojmë tek memorizimi radhës, para haqëm i pak këndshëm, un gemütlich, am un gemütlichsten. Pra, kjo është përsa i përket këti memorizimi. Kalojmë tek memorizimi radhës, orën di mobilje, das möbel, di möbel, në betë trajta e njët në njët në shumës. Kalojmë tek memorizimi radhës, zhurmëshëm, laute am lautesten, kujdes me sjelljen e es para stën. Kalojmë tek memorizimi radhës, gjej shikoj para qes mendimin në folja finden, pra kujdes ia do të lexosh shkurtazi. Findet, kujdes do të marr e para mbarese standarde të. E çrregullt fand hat gefunden. Pjesorja gefunden. Kalojmë tek memorizimi radhës, në faktin me kombinatorin i trajt shumë e bukur e skalitjes së memorjes. Orën di mobilje, e thamë, das möbel, di möbel, pra do të vi pikërisht këtu. Tryez shkrimi pult, thamë, është pikërisht emri, de Schreibtisch, di Schreibtische. Zhurmëshëm, laute, am lautesten. Gjej shikoj para qes mendimin, fand, hat, gefunden. Më mirë, besë, kalojmë tek pjesa dytë kombinatorit. Jemi me fjallën karike zyre, atëherë, dhe byro shtull, di byro shtyllë. Vëcë në vëjtore tualet, di tualetë, di tualetën. Zyre, dhëmë pune, studio. Atëherë, jemi këtu, das Arbeitszimmer. Pra, kujdes karike zyre, kemi shtull, dhe pasaj kemi fjallën byro, kurse këtu Arbeitszimmer, ndoshta, përkëtimi parë mund tjetë dhëmë pune, edhe kjo është një përkëtim fjallë për fjallë, por nuk kuptohet edhe zyra. Varet, kommt drauf an, dhe se fundi para haqëm i pak këndshëm, un gemütlich, kujdes, shëja këtu është një shë e but, un gemütliche am un gemütlichsten. Për kaluar tek trajta tjetër e skalitës e memorjes, ja ku jemi me këtë trajt, kemi shkronjët të qregullta dhe duhet të sjelin në trajt të regull të memorizimin për katës VC, ose nevajtor, ose tualet di, kujdes do të shkruhet OI dhe do të lexohet UA. Dhe pasaj kemi N, dhe kemi 2T, dhe kemi N tjetër D, toalete. Dhe do të marrë thjesht, pra kujdes, e një datrajt, si kurse njësi, thjesht do të marrë një në shumës D, toaletën. Kalojmë tek memorizimi radhës, zhurmëshëm, am pra këtu do të jemi me fjallën, ose mbi emrin, ose dajfojnë laut, laute. Kujdes, këtu do të marrë laut,
Këtu duhet merr të stën thjesht, mirë po merr një e përpara dhe pastaj stën për shkak të faktit se mbaron ky mbiemër me t, por kjo vlen edhe kur mbaron me d, am lau të stën. Kalojmë tek memorizimi radhës varet, e gjitha kjo do të përkthehet në kont drauf an. Dhe kemi këtë shprehje kont drauf an, që do thot varet. Kalojmë tek memorizimi radhës tryez, shkrimi kujdes, pra tryez, pra tish do të jetë emri rrënjësor, pra dea, dhe pastaj do të cilët shkajb, tema e foli shkajbën, dhe pastaj tish, dhe pastaj do të marrë një e shtes njësit në shumës, pra shkajb, tishë, shkajb, tishë. Kalëm tek memorizimin radhës, kemi folin findën, kujdes, find, dhe do të marrë një e, sepse tema e kësaj foli mbaron me d, kjo vlen edhe kur mbaron me t, pastaj do të marr mbarësën standarde gjithmonë në kohën e tashme, kurse në kohën e pakrëvur të kryer të thjesht është komplet një emër, një folje çrregull, ne zgjidhim çrregull fund, dhe pastaj sërish është e çrregullt edhe pjesoria e të kryerës hat gjithfundëm. Kalojmë tek memorizimi i radhës më mirë, shkalla krahasore e ndaj foljes apo mbiemrit, gut, pra bs. Kalojmë tek memorizimi i radhës zyrë dhomë punë studio, tham kujdestu, fjala bazë është dhomë punë, që do të thotë këtu kemi fjalën dhomë si fjalën rrënjësore, pra das cima, dhe do të sjell edhe a bajt, do të marrë edhe një s, dhe pastaj do të vijë domethënë fjala cima, pra das a bajt cima, dhe kemi thënë që ruan të njëjtën trajt edhe në shumës, di a bajt cima. Kalojmë tek memorizimi i radhës paraqëm, pa këndshëm, pra kemi ge mytlish është i rehatshëm. Do t'i shtojmë një un dhe do të formohet pa rehatshëm. Dhe pastaj shkallët janë të rregullta un, ge, kujdes me ujë me dy pika, mytlish dhe një r. Un ge mytlish, pra më i pa rehatshëm, më i pa këndshëm, dhe am un ge mytlish dhe do të shtojmë një stën. Am un ge mytlish stën, shumë i pa rehatshëm, shumë i pa këndshëm. Kalojmë tek memorizimi i radhës orendi mobilje das mëbel dhe ruan të njëtën trajt edhe në shumës. Shikojmë pra edhe në shumës ruan të njëtën trajt di mëbel. Di mëbel. Pra ruan edhe në shumës trajtën e njësit, si që është kjo pra famë varse më mori për shumë emra që mbarojnë me R, por këtu hynë edhe shumë emra që mbarojnë me L. Kalojmë tek memorizimi radhës karike zyre, kujdes pra fjala rrënjësore dea tish dhe zyre bureau, bureau tish dhe do të vi shumësi i bureau, atëherë dea bureau tish dhe do të vi shumësi di bureau tish. Në fakt kjo karike zyre, pra tish është, ne nuk kemi të bëjmë me, është një shpërqendrim i hyni, por kemi të bëjmë me tryezën. Tish është tryezë, kurse këtu karike zyra, shtul, le bureau shtul, dhe shumë si di bureau shtyllë, di bureau shtyllë, pra kjo është fjala e rregullt për këtë rast. Për të kaluar tek trajta e fundit, është një trajt me të vërtet shumë interesante, kemi vetëm variantin në shqip dhe duhet sjellim atë në gjermanisht. Orendi mobilje das möbel, das möbel, dhe ruan të njëjtën trajt möbel edhe në shumës. Kalojmë tek memorizimi i vc toalet, pra di, kujdes shkruhet o i lezot ua tua let, dhe shumë si njëjtë si njësi, vetëm do të marrë një në di toaletën. Kalojmë tek memorizimi i karige zyre, sapo e kaluam, pra dhe bureau dhe shtul, shtul dhe shumë si i py me u me dy pika bureau, uja me dy pika sërish shtyllë, di bureau shtyllë. Kalojmë tek memorizimi radhës më mirë besë me dy soja, kujdes. Kalojmë tek memorizimi radhës un ge mytlish, un ge mytlish, am un ge mytlich, kujdes, an un ge mytlich, dhe stëm, pastaj, an un ge mytlich stëm. Kalon tek memorizim në radhë, zhumë shëm, laut, laut, an laut, do të shtojmë edhe një e këtu, sepse mbaron me të ky mbi emër, lautëstën, an lautëstën.
Kalem tek memorizim radhës tryje shkrimi. Pra kemi fjallën tish dhe e. Pasaj kemi temën e foljes shkajb dhe tish. Dhe shkajb tish, di shkajb tish. Di shkajb tish. Kalem tek memorizim radhës zyr apo dhëm pune. Tam dhëm pune është më standarte. Pra do të kemi fjallën cime das dhe pasaj fjallën abaj që do t'i bashkan gjitët. A fakt e i, arbajt, dhe njësë, pastaj, cime. Dhe shumë si do të mbetet njëjtë, arbajt, cime. Kalojmë, këtu, atëherë kemi gabuar, e ija duheshte këtu, e i, pra, po, arbajt, cime. Kalojmë tek memorizimi radhës. Gjej, shikoj, pra, që smendimi, pra, është folja, finden, finden, është findet, kohet ashme, fund, koha pakryrë, pakryrë, thjesht dhe hat gefunden, koha e kryrë. Kalojmë tek memorizimi radhës, në fakt kemi këtë shprehje, shprehja varet, pra që është pikërisht kont, drauf, an. Dhe me këtë memorizim të fundit kemi përmbyllur edhe këtë trajtesë, shpresojmë që këto fjalë të reja ti kemi kuptuar edhe të ketë ndikuar kjo trajtesë në memorizimin e tyre sa të pak, dhe në fund dëshirojmë që të ketë bërë dobi kjo trajtesë, dhe në fund do t'ju përshëndesim e do t'akofshim e në tjetër bisë të mnestën malë.